Mi së ndëruar atyre që na ndjekin në nacionale, sot jemi në një emision pak më ndryshe prej atyre që na keni parë më herët. Kemi ardhë këtu bashkë me të dy palët cilët kanë një kontest gjyqësor rreth një toke në Ferizaj. Në këtë tokë, në të cilën kemi zhvillu më herët intervistë me pronarin e kompanisë Eurogoma, zotin Ismet Recepi, i cili sot është prezent këtu bashkë me avokatin e tij, zotin Halit Çaljani, dhe gjithashtu kemi edhe avokatin e palës tjetër, zotit Hajriz Bajrami, i cili është në kontest gjyqësor për këtë pronë me zotin Ismet Recepi. Zoti Burhan Çosa, përshëndetje. Me kërkesë tuajën, do më thonë, keni dashtë me i prezentu faktet edhe ju, pasi që fillimisht e kom zhvillu intervistën me zotin Recepi, edhe sot e kemi mundësin që gjitha këto argumente me i përbalë bashkë me palin tjetër. Mirë se vjenë. Faleminderit, mirë se vjeta, përshëndetje për gjithë, përshëndetje edhe për shikuesit. Fillimisht kërkoj që mjepët ko, që të mos ndërhyjet, me që zoti Ismeti është ndëgju një herë, këto është kalon një deklarat dhe tu njësë prej prova që do t'i prezentoj këtu sot, me cilat do të provoj që ta kuptojnë se cili që e kanë ndëgju deklaratën e zoti Ismeti, ta kuptoj se deklarimet kanë qenë jo të vërteta. Fillimisht, zoti Ismeti në emisionin tuaj ka deklaruar se kishte një kontrat valide me zonjën Sevdije Selimi, ku si qera mars kishte një kontrat për periudhën 10 vjeqare, dhe në minutën e 7 të njërit nga pjesës së publikuar, zotri Ismeti thot se në vazhdimësi i njëjti e ka paguar qironë. Për publikun, sigurisht edhe për zoti Ismetin, njoftoj se më datën 6/7/2022, e datët 6/7/2022, me cilën, njoftimin, me cilën, qira dhënse, për mes Arbënor Selimit, i cili në momentin e përpilimit të këti njoftimi, kishte autorizem të posaçëm të Sevdije Selimit për gjithan gostrat, e ka njoftu zotin Ismet Recepi se kontrata nuk është më valide me që Ismet Recepi nuk e kishte paguar qiron së poku 5 muaj para se t'i dërgoj njoftimi. Ky është një dokument zyrtor bankor, të janë prova të pa diskutushme, ku vrejt se Ismet Recepi nuk e ka pregu 4 muaj, respektivisht 5 muaj qiron, para dotës se të ishte njoftuar. Në njoftim Ismet Recepi është paralajmëruar. Me qenë se tu, ashtu si që ka deklaruar dhe Ismeti, ishte shitur. Arbënor Selimi, si pronori asoj tuke, se tu ka ushton këtë emisionin tuk, vetëm ta shërën, ta përfundojnë avokat. Je ka jap krejt gabim dhe krejt ndryshë. Avokat, avokat, vishë, ta përfundojnë. A do me ju tregu publiku, ta po në përmi mashtru publiku. Nëse dojnë me mashtru publiku, në përfillojnë në ndryshë. Jo, janë këtu dokumentat. Vishë, ta shërën e ta një t'i fletë. Jo, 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 kë nuk ka shërën. Kjo është vunja një lajtitje. Mas pari po fillojmë prej njoftimit të cilët ti i referuash. Po, po. Njoftimit të cilët ti i referuash, bëhet fjallë për Arbënor Selimi, në vonë. Po. Arbënor Selimi, në këtë kontratën, e cila është për qira dhënje, mund të shikoni, Arbënor Selimi është vetëm pranusi parev, sepse shkruan, mund edhe të citoj, thëtë mes Sevdije Selimit dhe Eurogomës. Ndërsa, në pjesën tjetër, thot Arbënor Selimi nga Ferizaj me numrat e personal, po, thot në rolin e pranuesit të pareve. Që? Po. Që është? Gja. Për
Ta është autorizu si pas juve. Vetëm e pranu para. Asli autorizu nuk ka pas jetë. Po, veç ta shërëm. Me dotën, me veç... Po, që dokumenti, qërë. Autorizimi i posaçëm është i dotës porin të kotërtin 2019. Me cilën Seldi e Selimi. E ka autorizuar Arnër Selimi për gjitha pronat e ti. Që ko është dokumenti, më nështë kamera me fokusu. Autorizimi 2021. Po ka ne autorizim. Veç ta shërojmë foktin. Është sugoj kur falësh në presë, nuk është problem. Jo. Unë veç fortë në real se mos. Veç pak edhe pse po rishikues, unë jam edhe avokati i Sevdijes Selimit, Arnur Selimi, ka autorizim. Po po, jam autorizim. Po po, ja ke dështu me ju kallzu njerëzve që u ka bëjë për të dorë. Ai avokat, veç ta shërojmë. Ke bëu pa di për vendin e posedimit, po vjen rrugë. Jo, ku kallzu se valë ritën e akta buz, ritën e akta buz. Po jo, më ta lëm këtë mohabet. Ti nuk mundesh mund drejtu me gjoshtin shtotin 2022. Ke drejtu palët tua, i ke fund vetë për penalin. Gjoshtin shtotin 2022. Po. Unë e kumë njëftu, me autorizim, që ko është autorizimi, autorizimi është i përpilum me LRP numër 6520, fraksion 2021, i dotës porin kotërin 2021, që i bje rrëth 3 muj, pasi unë e kumë njëftu. Do më thonë, Arnër Selimi ka qenë me autorizim për shatëshëm, nëse do nëmi lezua kërëzinimi, thonë. Jo, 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 a i mërë me kore autorizim për gjithë shkatë. Jo, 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 përkej, që analizoj me lejën e ju, apo analizoj me lejën e ju. Statusi Arnër Selimit që të është i definun, do të kjo, a i mërët me dhonë të autorizim për gjithë shkatë. Së në definat i statusi Arnër Selimit për të kërën e Sevdijes Selimit, lejat ma abet, ata thujen gjykojnë. Po, e rrugove kërë, që e rrugove paska bërë, që absurdi, për rrugove. Unë, Sevdije Selimi, e autorizoj Arnër Selimin, i lindur me dotën 27, 07, 07, se kanë dorzu, që qëfar kontrate e kanë dorzu, qëfar kontrate e kanë dorzu prokurorin, e kanë fut prokurorin, e kanë fut prokurorin, me nëzirë në akë vendim, për përshim e timit, duke u thirë në LRP, pika, pika, pika në stëni. Dhe ka unë autorizimin nuk e shonë. Po, vetëm ndërhyjë një diska. Vetëm ndërhyjë një diska. Do t'i rezimi. Jo, që ro pa pagume, po e la avans që... Jo, jo, gjojnë t'i dëshmi, që e kur? Ty do t'atë është tipi këni mashtrus, i cilë dhe sonë të kogu qime mashtrus dikon. Absolut. Po gjithëse si, a do mashtrimit, a di pëse unë ku morë? O, e smetë rëgjimi. Ti si edhe një kartelën bankore që ja ke pagu, për periudën kohore. Veç pa, ti si edhe bankore, ti si edhe kartelën bankore që e ke pagu periudën. Ti, jo, ti bire, që ku e kam kartelën bankore? Që ku kartelën bankore? Jo, mërësene pa vërtita, a më rjudë, jo afro kamerën. Jo, e shumë, pja. Që ku është kartelën bankore? Ti sjellë kartelën bankore që i ke pagu. Unë të rreshi fjalën tëm dhe boj përgjigje. Po jo, më rismat, jo, më rismat. Ke shkuar ke mashtru ti. Jo, më mashtru ti. Unë kam dëshmi. Zotë, ka përfundoj ismat. Po ismat. Sa ti arbrë se ti. Arrë këtë mohabet. Arrë këtë mohabet, çysh ke gënjy valla, autorizim. Zotë rezipi. Veç më shpaq, autorizim. Që autorizim që është dëshmitor është Xhelal Kosumi, pastaj është dol pronë mbi Xhelalit. Ajo material autorizimi. Au kon gjallë ky Xhelalin çatu ajo. Po, u kon gjallë. Vetëm një pytje e kom. Dhe më thonë, kur e ka lidh kontratën, Euroguma, ju, Ismet Rezepi, e këni lidh me Sevdijen, ashtu si që këni deklaru edhe një përvisë në nacionali. Si pas juve, është autorizu Arnori. Nëse Arnori ka marrë autorizim pastaj për shqitje të prunës ose diçka, a caktohet në kontratë që ishtë dosh më njëftu? Gjësësi, e ja, jo më dhe, iqin bi marvonjet e detyrimeve, e përca këton, nëse pruna është me borë, edhe dhët me i tregu se cilët që t'ja shetë që e ka detyrimin për shkatë që është një bardikë. Ta shërim një fakt, nëse më lejot. Po, po. Fillimisht për krejtë qytetarët e farizojtë, si cilë mund me shku me pyjtë, e din ku e ka po shpijen Arnër Selimi edhe Boba i vetë. Pruna për cilën e ka morë këzët nija, ka qenë e Bobës Arnërit vetëm, në kuptimin juridik, ka qenë 99 vetë. Prunat e gjithë vlezërve, mjallorëve respektivisht Arnërit, apo vlezve Gjelolit, kanë qenë pruna që janë ble pas lufte, me vlerë mbi 2 milion euro. Sevdije Selimi është një plokë që se ka asë një ditë marrë një pume.
Kështu që më sta të diskutojmë, më sta të bastardojmë këtë muhabet. Këtë din kur do të shpaguam avokat. Ai faktikisht, po dikush e ka thënë ka qenë numër tjetër ku. Jo, jo, ka qenë numër në Suedë ka qenë. Sigur na ka qenë. Do të shta sharojmë këtë. Do të thirrë pas vash. Po, veç pa, po zoti, ta sharojmë këtë fakt. Nëse don me ditë so si përfoqe tu ke marr pe Xhelal Selimit. Edhe Arnër Selimit në shkrimin e Sevdijes Selimit. A e di? Jo, pe Xhelali s'ka marr. A e di? Veç mos e ngatrove. A e di s'ka marr? A e di se jo, a e di s'ka marr? Veç pak. Po. E ke marr 1 hektar 92 orë 87 metra katror. Është e vërtetë? Ai është vërtet. Çe i bie veç pak. Çe i bie për kreçet e tortë të Ferizojit, e din që çorri kompania është para 2010-s e ko plocin aty. E është shtëpia e deputetit, edhe 4 gjallorëve të deputetit. Jan aty, që i bie që ti ke pos në autoritet, ke pos. Mora ti vetë. Mora veç pak, e dyta. Jo. Pres muj se ke pagu me dorë, mos ta përfundoj unë zoti. Jo. Pres muj se go. Ora nuk jam i servestë aty. Aja ti ke marrë në varrez. Ti ke marrë në varrez, ti mund të ke gënjy. Ke thonë ke servestë. Ti ke varrez, çu ku i ke fotografi? Ti ke varrez aty. Çfarë varrez metalit? Çu veç pak. Çu veç pak, veç ka shërbim servisë apo volë në. Jo, mor vota asnjë ditë punë aty. Kush po të ditë punë? Po leti 200 mijë apo 400 mijë, veç pak. Veç pak. Ka shërbim ne kur të paguajnë diçka, unë du veç mua që unë veç du mosim. Çe çe çu shoj. Po po. Drejtojte te kamera. Çe çe kamera. Çe diçka. Çe çe far servisi ki ti të automjetë vaje. Jo jo, s'ka. Jo, çe kjo është automjetë. Çe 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 çe. Çe ti serveski ti as urtrimës nuk e pos, asnjëherë s'ke funksionon më atë servis. Veç ta përfundoj veç pak. Do veç pak. Go. Është ajo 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 se jeni ju po ta ismet i rrin ju është ai mallë aty go ai mall i merr mallun në dushmi atura vetë llogariu na bëhet pas korrim aty atë ismet go sto livi e din ti që e keni nëshu vet me Sevdije Selimi qoftë atë me Sevdije Selimi si po thotë e keni nëshu në kontroll me Sevdije jo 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 figura se ka nëshu ai e ka nëshu ose po arbitri ka nëshu se ka qenë autorizuar sko li ka qenë autorizuar go jo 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 ti e ka vetëm një pyetje. Nëse vetëm një pyetje. Domethënë kontrata e Ismet Rezepit është me Sevdijen. Nuk me autorizim. Jo, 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 jo. Po çfarë se ka kuptuar alo çfarë autorizimi ka pas Arbnuri? A e keni kontrollin jo? A e keni kontrollin? Po, po, po. A e ke kontrollin? A e keni shkrimin Sevdijes Selimit çati ku e ki? Çe këtu e ki? Jo, jo, ku e ki? Ti. Ora çunë shkrimin. Çe ki ti kontrollin e Sevdijes Selimit? Se çka po domethënë me atë? Çu kjo është në shkrimin e Sevdijes Selimit, çu kjo është? Çe tash ja keni bëu çtash këtë në shkrim pa pa ku e ki ti kontrollin? Çu Sevdijes Selimit çka bëu pasaçëm? E nderum. Nëse tu ka kontrollta, nëse sofa Nëse tu ka kasi në emër të bashkëshortit të Sevdijes. Jo, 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 s'ka Sevdijes. Ja, nërë e gjysha. Prej fillimit. Gjysha. Prej fillimit ka sin, po, po ju po thoni si ka sin i babojt. Jo, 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 babojt Arbnurit tu ka sen në emër të nëndës. Ketë vlas njëja, kër e kam blit tukën e ka qitë në emër të nëndës. Po, faktikisht, lizeresht, lizeresht, ajo, po, vlin, po, vlin. Tash, veç ta sharim ndërprerjen e kontratës. Këta zotni që kanë dorë këtu në emision para juve, si do mos kë? Jo, na këtë. Ka thonë që se ke rango. Jo, jo. Ti na ke fikë. Po, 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 po. Herë tjetër. Jo, ismas. Po, herë tjetër. Faktikisht për mesarin, jo. Na po morë për mesarin. Vetëm një minutë. Vetëm. Vetëm një minutë se do na me bu në përmbledhni diçka. Kjo që është faktike. Inderum, vetëm një minutë. Për me ditë edhe publiku edhe opinioni, do më thonë kërë e këmë zhvillu une intervjisen me zotin Ismet Rezepi, gjithashtu e këmë kontaktu edhe zotin Hajres Bajrami, cilin e këmë kontaktu për mes Alban Bajramit, i cili është deputet i levizit vetë vendosin në kuvendin e Kosovës. Të njëtit i kam thonë nëse dënë me u deklaru Hajres Bajrami ose dikush tjetër që është pronar ose ka kontest, është pjesë e kësaj e këtij kontesti, kam thënë jeni të lirshëm për përgjigje. Të njëjtit më kanë thënë se nuk po duajnë me u deklaru sepse rasti është në gjykat. Pas një kohë unë kam rënë në kontakt me zotin Burhan Çosa, i cili ka thënë që e duhet dhunë hapësirën time për mi kontestu ato që janë thënë prej Ismet Rezepit. Prandaj është organizuar kjo. Po, vetëm dishta se po, faleminderit. Nuk është realizuar një akt. Në emisionin e ju o avokat, ke jo vetë diçka, okay. Po duhet të ndryj, po vetëm veç mos fol sanat pa çe. Na se po na shënojnë në ndryj. Si nevojë, nuk ka më pa çan, minutin e shtohet një pjesë.
pjesës, thot Ismeti që e ka pagu gjithë herë qiron. Gjithë e ku pagu. Jo se ki, se ki me dëshmi. O jo Isma, se ki me dhonë përgjithësi për ta. Ski asni dëshmi që e ke pagu. Go Isma, e ke pranu, e ka me flit këthejës pusës, e ke pranu njoftimi që te nuk e ke pagu qiron 4 muaj. Te Arnuri, që ku e ku në shkrimi, sta në qota ka në Arnuri. A e keni pranu me një dokument të tim? Po, që e të e pranu, po, se Arnuri, që të letër ka shukë e avokati. Po, avokati ka morë autorizim për Arnurit. Arnuri nuk o zri me autorizu di ka tjetër për që të e pavlir, e pavlir nuk me pranu pare, në pësysh. Ismet, na, në kontrol të kemë dhe logarim se ku i duhur me mjaqit parët. Po, dhe na gjithë të të kemë që logarim që kjo. Edhe ta shkjo zëtër, janë edhe ka quri letër, dhe do të ka shkru diçka të të cana që nga dikur e ka quri qatë letër. Në kohën, kur është vro baba i Arnorit, në kohën kur unë në asnjë mënyrë s'ku mujtë me shpagë, kur unë në asnjë mënyrë s'ku mujtë me kontaktu me klientin e ti, se këpë dhe që është avasë. Faktikisht, ju këni dëgjaru dhe në intervjisë, se një ku është zhdu bërë në a këni vazhdu pagesën në sotë që? Vetëm të presëm të rinë. Arnori, do të koni pa qasë, shumë në fenemesht, këmë posë moralisht, ku posë dëshirë, mi shprej mështrime për tragedin që ka posë familje. Mos është e vërtej që ka posë shkrimi, e ka posë të onë, sa të da. Këtë fabrikisht e ka posë dhe gjarë. Po e ka dhunë të rrejshme. Dhe se lojnë në kraj. Po e rrejshme komplet. Isma të ketë i ke dikë. Dhe se lojnë në kraj. Ju e në të shmi që ju e në mashtru së urani. Dhe të thonë se ku posë dhe vetëm. Unë dhe qatë ku. Dhe do të ku posë dëshirë me taku Arnorin, kur qysh o koni pa qasëshumë. Në ndërkohë këta e kanë bërë qitë veprimin, e që për mu, ajo autorizim, pa djenin për Arnorit të koni pa regullë, sepse në këtë rotë, Arnori nuk ka drejt me autorizu, di kanë tjetër për me ndru logari. Qikë është pjesa që ju thënë ju kontakton avokati për me liru prunën, po. Se e ka bërë ja, dikush tjetër. Ja, jo, është kjo shumë aherët, no? Kjo është shumë aherët, në blire në po, kër e kanë shqitë herën e porë këta. Ja, ja. Pas taj, ta shtë ta o aktualizu problemi për e kanë bërë shqitën e dytë. Që do me dhonë edhe njerë? Arbnor, dhe do të ty zëtëri, janë kuën dhe do të kur, baba i Arbnorit ka pësu tragedi, dhe do të ka vdik, edhe unë s'ku mujt me kontaktu as të dirin, as Arbnorit, ta dhe do të kanë siguru një par autorizimi, edhe po thirët namën të Arbnorit, dërsa Arbnorit nuk po drejt me autorizu këto për qështë, me nru logarin, ati për çka? Se aja zoja së vidi e ka dhonë, unë e autorizoj këtë Arbnorin, mi mërë që të porën që logarin, edhe unë që akum po, unë normal dhe të ku më vazhdu pagesat, bashkë në logarin që aty si pas këtë jo, edhe unë dhe të dire ditën, kër e shparacit që tashtë, blerja dytë që bo, unë 100% i kanë pagun qirot, edhe asni minus nuk e kam. Zëtëria për të të uvalu vëlla në e mujë. Ure vlo, unë e ku pas një qiragji, i cili ka bujt ma të rikë vritën, nëse unë se ku pagu në e mujë, e ku se si, do të taj, së më ka njoftu mund t'i kush, që për shkak se ti se pas ke pagu qiron, unë do të ndërprej kontrotën. Unë nuk kam qësi njoftimi, a ti për shka, se i nuk ka ndodhe realisht. Tu janë këtë kjesët e përconit që i kena kërbot, është për që kjo zëtëria përbohë në eve është avokat i Arnorit. Qështu për dhe? Kjo zëtëria për kojë që djetë është avokat edhe i blirë se të portë të tukës. Për që di dhe është të vërtit. Veç pak. Jo është të vërtit. Së është të vërtit. Jo, më zëtë një lehat u ma dhe i të qitë portë të këtë tjetër. Edhe është të qudeshme. Kjo është edhe avokat i blirë si të dytë. Unë e më këtë kalëzoj. Jo, këtu jam të te avokat i blirë si të dytë. Me gjithë respektin që i këtë ki, por realisht do të qysh i besoj njës ki. Kjo ka arri, do të mi mashtru tre klienta, mishti do të komik tre klienta. Tu e di do të që... Aty koni kontrolë të motorizume, që do të kushtë të shruzë që ka orë dhe me blie, do të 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 Go, ti një rrës klandestin, edhe nga mi isha më thamë këtu, publikisht më të thamë, për këtë qytetorë, nuk jam avokatun e i blerzve të porë. Ju garantoj me jetë, unë jam avokatun i Arnor Selimit. Jo, Arnor Selimit e ka në shru. Për këta kime dhonë për gjësi kënë gjëzër prejtë. Go, qirologaria, qirologaria është e jutja. Thot, pagis për qiro, euro guma, e dotës 16-in, 5-in, 4-in, 2022. Dhe qirologaria është për periudhën 2-in, porin, 2022, deri me 6-in, 7-in, 2022, që njëftimi është i 6-in, 7-in, 2022. Edhe këto nuk ko asë një pagis
Pi dyte, veç pak. Pi kop, veç pak, veç pak. Ta përfundoj unë atë. Mos jetë atë. Ne ai di kop, ta përfundoj unë. Ai e kontabilist. Po jam kontabilist, kam llogarinë. Jam llogarinë, e kam llogarinë e klientit. E kam llogarinë e klientit. Që Arnor Selimi. Arnor Selimi, ti ka lyp, ti ka thonë njoftim. Me dotën Gjoshti, me dotën e njoftimit, Gjoshti shtotin 2022. A, ja, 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 që, veç pak. Sa për një ftem, veç pak tash, se thua se këm pojë Arnor Selimin, veç pak. Me dotën 21 novembar 2021, e këtë shkru Arnor Selimit, o shoku jun, zgjedhe këtë problem, në objektin, pasi që jo marë Ismet. Tash të zhvon, tash. Ismet, Ismet, e kërrajnë prokurorinë, po mu ju. E kërrajnë prokurorinë, se mu ju që, veç pak. Problemin objektin, herën e fundit këj blerimi, veç pak, se kërrajnë këtë unë se një blerimin. Këj blerimi, më ka paralajmëru që nuk moj me vazhdu punën aty deri sa nuk në nshkruj. Ti pe 2021. Pe 2021 të shkë nuk u kon posedues aty. Ka bon 2023 pa di për pengim posedimi. Ky avokati që unë që ka orë këto muë e më më tregu se shka do të me bu. Jo ty, së shka do të me bu. Jo ty, së shka do të me bu. Ta shkarën që ti, i ke thonë jo ti si i marrë. E ke boni një ftem, jo veç ta shlemu. E ke boni një ftem. Jo, së këtë në ishë, goj. Pa di për pengim posedimi, goj. Pa di për pengim posedimi. Për që ata e ke hu për pa di për pengim posedimi, kërë shkoj, kërë bu prokurorin në vinë kalë të penar. Përshka e ke bo pati, se të që ditë me bo pati, pati për pengim posedimi, vishë një sen, bohët, ti ke pengu, ti a ke disë se ke prish. Vishë ta lejone, ta përfundere. Ti ke fut njerë se pati për pengim posedimi, vishë pak mësë gëtë. Jo, e mësë gëtë. Pa lejë, më pa ti, më po qatë në fundumit e po të stëmë. Ti mirë që e orë dhe rëpërishtin këto. Dhe gjënë, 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 pa ti për pengim posedimi si pas ligjit, kote drejt me parashtru, vetëm posedusi i fundit i cili e argumenton në gjukot, në kuptimin e afotit prekluziv, që para se mu bon, pengimi i posedimit ka qenë posedus. Derimi ka qenë posedus para dotës 12 novembar 2021. A keni bo me, sashtë, më ta përfundoj, vishë ta përfundoj. Si kom korë, oj, sme, ti kur se kom posedus aty? O, kur hiske përnu, ti e kime rrugën e Gjilonit, servisin, ti ke orë që të mision, ke rajt ma ka prish servisin, ti skire dhe servis, ti e ke prish servisin, jo s'ho servis aty, ajo një varrez metal, me që të litra, me që të litra, ngo, me që të litra, kësha shkrin varrezën, ta kësha prun metal, kësha shkrin kej. Edhe ta kësha prun pse, veç pak. Kësotnia, veç pak, veç pak, veç pak, go, veç pak. Kësotnia, më sajtë këtë me rajtë. Kësotnia e ka bli prunën, që kështë e përbasojnë hajrizi, e ka bli prunën me pajtim gjysur, në gjukot. Kësotnia në prunë ka kërin, me vendim gjysur, me vendim gjysur, me vendim gjysur. Po, kime se ka do vjehu në jo, jo mund së me interesan, po... Me vendim, me pajtim gjysur do të shtotit 12.2022, është ta përfundoj, ojë së rëtje, go, harroj, harroj e ti, go, veç pak, ti përfundoj, ke bu pa di për pengim posedimi, këtë e di që njën e 114 i drejta, go, i prosit dhe të drejta tjera se dure thët, pa di për pengim posedimi, po 38 për nëna fotit, kësë drekëzër, dhe një vjet e objekter, veç pak, Neni 410 i përshës e normal. Po ti ke menu si në rrugë me më. Vesni minut. Kur e gini bo, e ndërum. Vesni minut. Nuk mujna me zhvillu. O, të më gle me full. Tja të më ndoj. Vetëm një minut. Vetëm një minut. Nëse jemi duke full për pengim posedimi. Ju po thoni që nuk ka gudu me bo. Apo më pret drejt me bo. Apo më pret vesni minut. Edhe të pysim vetëm një minut. Zodin Shaljani let në ispikën. Se ka ndohë pa dhja për pengim posedimi. Pa dhja për pengim posedimi, ka ndohë se nuk është e vërtej që shpo thotë këj kolegu jam. Po që mos është e vërtej që i kërë apë më rëmë e volë. Prap që e me të... Po që e me të që vre kërë është i smeti... Që e me të që vre kërë është i smeti... Që e me të që vre kërë është i smeti... Që e me të që vre kërë është i smeti... Që e me të që vre
ke quajmë le që në zyret tona jam komën. Po po po. Por ata ndoshta më sot ditë ke bën padin masi që na kon zyret tona. U kam 20 ditë. Sot ditë, kurani 20 ditë. Kurani 20 ditë. 20 ditë. Unë më albuni kur kona? Veç pak. Jo, marr vallë. Jo, marr vallë. Jo, ke qenë më masi na kon zyret tona. Apo me lan. Okej. Apo jo jo. Ai ka qenë salloni 4 muaj po unë ai çotë. Jo më rajon prun çikun me vendim çikun. Ai un prun me po të dytë në mallimin mes pas4 sekunda. Thot nëse s'u pagu në 30 ditë ka pas drejtë anulu kontratën. Kontrata e kontratën anulu me vet. Pse? Veç pak ka përfunduar, veç pak. Ky mendon se s'u anulu kontrata. Jo, ç'ashtu, jo, ç'ashtu. Njëri nga kushtet për ndërprerjen përfundimin e kontratës në paragrafin 6.2. Në qoftë se qiroja nuk është paguar 30 ditë pas afotit të përcaktuar me lenin të kësaj kontrate, thot shkputet kontrata. Ne kemi shkruar vetë se çe do të vërtetuar. Jo, jo, jo. Atë themi besimin ta ka shkruar. Ato ka shkruar, ta kanë shkruar kontratën. Se si ke paguar? Jo, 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 ta vëri. Do të lejon shumë. Inderum, atë presim besimin, sepse fal, zotë Rezipi apo zotë Sosa. Nuk mundemi me zhvillu se asnjë zonë nuk njihet në intervjist. Jo, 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 apo mbleni, apo mbleni me drejtu, sepse unë po thëm. A e bojna me minuta. Edhe po thëm, apo vazhdem me starimi, pëse ka ndo pengimi në poseden. Êshtë e vërtet se Ismeti e ka marrë me qiro një parcel, në cilin e ka ndërtu një objekt, Ismeti. Në atë objekt, ka mall, jo që shpo thëtë kjo e kur ishte. Po nështë akut nuk e di vlerësimin me bua. Inderum, të lutin vespelojna, vespelojna dhe më vërës. Fotografia nëse më në nga fru. Jo, jo, i kjerë në ato tjera. Kjo fotografia është e bua e punu me dje. Po, dje, adim se është dje. E tash, pa falcaj dje. Që e kohën fotografia? Inderum, apresëm, apresëm tash dhe. Jo, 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 këtë janë, hikra që i ke lunë, ti. Dhe, a e një konstrukcion të do të importun 200 apo ti komunikon me vetë tu, vetëm duke eksi. Apo mpret në lumë. Mos vaje kurse, mos e përdor. Ti ke arrit përmes mediumit, e ke sill lajtitje mediumin, se arrit te kritika ose penalti. Jo, jo, zoti Sosa. Fal, zoti Sosa. Ju mos fort, zoti Sosa. Zoti Sosa, zoti Sosa. Edhe mediumi edhe përmes incizimit të këtij zotnisë, që komo propozoi pro, ti e ke u kallëzimi penalti edhe sot. Zoti Sosa. O, e ke primoja. Zoti Sosa. Jo, është krime. Ti po vetë. Zoti Sosa. Absolut. Apo absolutisht ti koj provat. Zoti Sosa. Zoti Sosa, apo më lejoni vetëm 1 minutë? Po, më lejoni për mua. Apo, ja, për ti vetëm. Edhe për ty. Zoti Rezepi. Zoti Rezepi. Vetëm 1 minutë. Fal. Patekiti. Apo më pritni vetëm. Po, po. Edhe po gallëzojshë. A të vazhdoj, zote... A të vazhdoj... Gabim basu në qëra që godu në du një drejtu këti. Indirum, zote shajtë... Veshë kështë ordi kështë i, e kato i, e ka dhe kështë i. Qa shtu, veshë kështë i. Indirum, vetëm një mirë. Ti mërë ke pranu vetë, ti ke thunë, dyre që ti zotë njës. Ke thunë të mikëthem, po urë të ardënurë në i ke vetë. Edhe i ka shku i ka i. Vetëm një minut. Derisa jo që e ke rënë publikun, jo e ke rënë Ferizoj. E ke rënë thasë Ferizojun e rën. Ose unë rën për garantoj. Ke rënë qyteti. E ke rënë publikun. Zotë Rezepi. E di. Unë Ferizoj. Unë kam dorë. Kjo që dish në përdorar deputetin e vetvendosjes kishte unë për rregullaj një sport. Faktikisht zoti deputet ka qenë prezant në një takim. Me ku? Ti kallzoj. Okay, publik
publiku që më kanë thonë jo s'po duna më fol. Ajo s'e ka bën mas i publiku e diçka tjetër. Vetë mos e akuzo, mos e akuzo mediumin se e ka vënë në lajthitje sepse për gjitha ajo vetëm mediumi që ka vënë në lajthitje gjitha pretendimet, për gjitha pretendimet që ky ka pas, unë e kam zbatu etikën e një gazetare edhe kam telefonuar me palëndirë. Jo mediumi, po vetëm të presim një minutë. Edhe zoti Shaljani e lam tek pjesa e pengimit për posedim. Jesmeti e ka ndërtu objektin. Në atë objekt. Cilën vetë e ka ndërtu? 2020. Po, kur, po. Dënë, kur ka dosht e ka ndërtu? Kryesorja... A për në smërë, po, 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 a ke shtu veprimtari të mumave të? Po, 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 ja, po, mani, qysh po mani mua i smet, qysh në mërë? Qysh në mërë? Për rrë të rizohin dhe, se rrëndo. Inderu, jo, mërë, jo, qysh? Po, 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 ju nuk me leni 30 sekunda, zotë në shaljani, të ndërru, jene të mqit, jene të mqit. Të ndërru, në fund të emisionet, të ndërru, zotë Rezepi, zotë Sosa, zotë Sosa, e ke përdur në rrugën e Gjilonit për magistralin. Jo, jo, jo. Vladi, shë këtë në një polisë, në shumë, zotë Zotin nga ju, mërë. A presëm vetëm një minut, i ndërru, a i 40 minuta ka folë, pisi ku mërë, dhe në këto asë një minut s'ku folë me përfundur. Vetëm një minut, vetëm një minut. Na imi, i ndërru, edhe pilokollit aty, se ke orë dhe fjollë që i ke thonë këti unë kompost autorizim, kur të veni aty, jam qësë kush e ka përfatësu polën e... por që ka blitukën. Zotë Sosa, vetëm po. Jose, ani dhe ta, shka tha. Po, e për mu shka po të uqë. Po, jo, normal. Edhe që si e la ju të përthu e ke bun falc këta. Jo, jo, jo. Zotë Sosa. Ja, ja, thoj e ke bun falc këta. Jo, jo, jo. Thash ju e si u besaj. Po, ju e si u besaj. Jo, jo, se ju e beson që të në përshashkërin këto. Apo në bretni, një minutë, ju e përmendet, Zotë Sosa, ju e përmendet pjesën për pengim posedimi. Të njëjtën, a mund është më masaru të ju lutem pandër hyrje sepse degradimi e emisionit vesh duhet me nalë sepse 4 zona nuk njët kur gjë ato. Ju lutëm, vesh një alon akumë, vazhdo, edhe me njëherë pas kësa e ki fjallim për me kundrështu gjithë sen që është të folë. Eurogoma e ka ndërtu objektin. Në atë objekt ka pos malë, i cili si mas faturave është rrëth 200.000 euro malë që është në atë objekt. Në ndërku, kontratën e ka i smetin dërën 2028-ën, për ata edhe e ka bo objektin për veprimtarin e ti. Tash kë, ka mujtë edhe heqë mos me ndërtu, po është e ti, me njësë sa to ka, dikosh nuk e shfrytëzën, na nuk mujna me shfrytëzën, se është e ti. Merët me qëra, qëllimit anë e... Ky e përmendi vet ka ardhë në zyrën time me deputetin. Te pa dje për pengen posedimi, po dhe, po veç atë dhe, po të sa në mësëm për mu. Vesë tja lëma ku në të spoku një minutë, të le të dëzujmë. Ky ka ardhë të na, edhe ka dasht me gjithë një marveshje. Ka kërku njëherë marveshje për me hjek. Kush ushtaj? Ti dhe me deputetin, qysh jo jo. Nuk është e vërtet. Po oke, apo më lenë mu tani ti kam të ndërum. Ju lutën, ju lutën, me deputetin dhe, jo jo namër, me deputetin një orte. Deputeti Alban Bajrami për hir të opinionit është vëllau i Haris Bajrami. Edhe ka orë me deputetin zyrët tonë, edhe ka kërku një marveshje, nuk ka mujtë më gjendë marveshje. Masi që nuk ka mujtë më gjendë marveshje, me datë 19.9. për mes SMS-it 2023. Marveshje, kanë kërku me u liru toga me umbrinja marveshje? Jo, si pas tyre marveshje ti delë se unë e kumble. Që kjo ishte marveshja e këti edhe deputetit? Po, është sakta jo. Edhe nuk është pranum, po po. Qitash, prapë thejemi të jo. Nuk është pranum, nuk kam fillu. Me datë 19.9.2023 për mes SMS-it kolega ndëruar në ka njëftuar se në afat prej 20 ditësh me bo lirimin e paluat shmëris. Edhe në bost të qas pjesës të këti SMS-it kam fillu edhe me demontu objekt. Me demontu. Po, veç e di unë e smet, jo, po ato jo, e kanë demontu objektin. Në momentin që kam fillu me demontu objektin, edhe në bostë SMS-it në numëjt nëntit. Ka fillu demolimi, qëmëntimi që... Po, po, i objektit, po. Qëka është bo, tani? Po, qëka është bo? Na e kemi dorëzu pa din në gjykatën Ferizaj. Ka qenë në numëjt nëntit që mi atregu këti afatët që po të thëtë, ndërsa është dorëzu me 5-10. Ky leti numërën a jonë 30, as jonë 30, se si mas meje, këto janë dikun 16, po kjo thëtë ma shumë se 30. Përveç asaj, kër është bo
problematika e kësaj që kanë fillu këta me çmontu objektin, dikush nga ta, tashu nuk më me dit, e kanë dërgu një kontrat në të cilën thuhet. Kontrat për qiron e paloqëmëris, LRP, pik, NR, pik. Avokat, besh më lejo, kjo basi ka një të kalzimi penalt. Normi të, e la me full me rënë. Normi të pengi full pozitimin. E vazhdojnë, atë një pikën tjetër. Vish të shërë. Jo, veç... Si, atë, të shëtë më të pikën të pengi pozitimin. Në qëllë se ti, atë rëpibje ju dy herë me posë emision unë njerë. Pengi pozitimin e kema, e bon e padi. Aprisim pozitimin. Ta bojnë ferë, po. E vë një mbeta të pengi pozitimin. Në bas të nëjnë 606, ligjën bimardhonje detyrim more, thuhet se personi i cili lëshën me qëra një prun apo diçka pa marë parasysh, nëse gjatë qësaj periudhe kohore që e ka të përcaktume në kontrat, e shet qatë prun, blerë si ri vetëm se e merë pozitën e qiravënsit. Ndërsa nuk ka drejtin dërëj, po, nuk ka drejtin dërëj kushtet. Okay. Asë një kusht nuk të ndërëj. E pa morë parasysh këtë nën, kolego i ndërun kurionar, i kam pas disa kushte maramense ose deltese na nuk bojmë. Edhe për kunder kësaj si që... Pas si pas jush, i kam propozu kushte të reja Zotit ja, Rezepi, ja. Po, për me sëndu jo, me zero. Jo. Avokat. Kushte cilat i kam paracit. Kushte cilat i kam paracit, do më thonë njën kushte që... Unë e po thamë që shto, edhe shto së njën pronari. Edhe nuk kemi pranu. Inderun. A po nuk është ndërprej. Jo, s'po ndërprej. Nuk po ndërprej. Falem dhe vishë të bojmë ferë. Po, biletarës këtu me dhe qonin. Po, vazhdojmë prej takimit. Takimi ka qenë dikon muajnë korek, është fakt, është të vërtit. Muajnë korek, edhe... Pola ime që e ka morë, e ka bletu, kënë është fjolla për hajrizin, ka hinë në PSD-m para se me morë prunën me pajtim gjysor. Sepse ka pos një kontest, ata që e kanë blej prunën para hajrizit, nuk i kanë leju me hinë sërëzita që kanë qenë vlazni. Hajrizi e ka hopi din edhe e ka pranu dhe Ismeti që i ka vendus vetura dhe e ka okon një si loj trafike me thome një farforme, e kanë hopi ata dikun 3-4 muj para se me blej, se kanë lonë as pronorin e por kanë pos problem, është kokalzim penal për ata. Kështu që saj përket pengim, saj përket posedimit. Hajrizi ka hinë posedim në atë prunë para se me ble pe i prënorve të porë që e kam ble. Janë dokumentat këto. Padia për pengim posedimi është bon nga avokate. Po thot që është bon me ku. Po thot përlezon një 160 e diçka të mardhonjeve të dytërimëve. 606. Ligji i procedurës kontestimore, vetëm për opinionin. E sharon në 1410, thot padia te padia për pengim posedimi. Gjykata është e obliguar që me rastin e vendosjes të fokusohet vetëm te pengimi i posedimi i fundit faktik dhe pengimi i bërë. Tek padia për pengim posedimit, nuk ka mundësi me u konsideru nëse pengim posedimi është indërgjeshëm i pandërgjeshëm, qysh ke hinë, qysh thjesht. Padia për pengim posedimi është procedurë posaçme, ndërsa nëni që për ju referoni ju, ai ka të bëjë me procedurën e rregullt. Ta sharojmë një fakt. Jo veç pa, ta sharojmë avokat, është nini, le të thotë se do ai. Veç do të ishte. Do të thonë veç pa, ta sharojmë. Po në kuptim të nini, kjo ka pas drejt me avokatën e klashme vëllo. Po. Ta sharojmë këtu. Në kuptim, ani janë koleg këtu që na i gjojnë, janë koleg këtu që na i gjojnë vërejtje. Edhe i tregojnë sigurisht edhe Ismeti nesër. Në nini 114 të ligjit për pronësi dhe të drejta sendore. Thot, pa di për pengim posedimi, ban posedusi i fundit faktik, pa ndodhë posedimi, në afat prej 30 ditëve që është afoti prekluziv, nga dita kur e kupton që është bon pengim posedimi. Dhe jo më largë se një vjet nga ndodhja e pengim posedimit. Që nën kupton, Ismeti, tash e preja shtërë mundësin se shka të ka thonë ty, po flasë unë shka janë dokumentat, Ismeti kur aty në kuptimin faktik nuk ka posedu, e aq ma te për prej shqitblirje sport.
Dhe që është lirja por kur ka ndodhë, bo e smet, unë këmë shku, vetë e kanë morë që elqa të da, jepon atë. A, ta shane, i smet, po, pa diskutim. Pa, unë fjolla për posedim, i smet. Sve kontestoj kontrotët, sepse pa dhja për pengif, bo e smet. I smet. Po, pa për posedim e të dhe. Pa dhja, jo, ligji për të qështet e pengim posedimit. Nuk lëshohet nëse ti ki kontrot qiroje, s'ki kontrot qiroje, e ke bli ose se ke bli. Ka ndodhë ose s'ka ndodhë pengimi posedimit, aty lëshohet. Dhe për me pos drejti me bo pa di për pengen posedimi, është dosh me bo ditën e por kur ke menu që dikush ka hi në atë prunë që ti e ke morë me qero, ose 30 dit nga dita që ke morë vesh. Jo, të në ju demantoni, i keni dokumentat më një me qohë dhe në polici. Së është problem, unë jam gjendje mi dollë full në atë do për bol lidhër me këto. Jo, qysh 2020... Kolik, qëka po do me thonë ti kësh su konë posedim në të objektit? Avokat, sinqeresht, mësta devijujmë, se e ka deklaru vetë, ky i ka kërkuar nër selimit, me o morë vesh me blirësin e por, për mes mesoshit, i ka unë se ata po më thujnë mua, nuk më nëshmo me hinë lokal, që nën kuptën që ata kanë hinë lokal, është mesoshin të alezova dhe ja qismi edhe njerë, kamerës edhe lezion, nuk ishma, o avokat, nëse e ka po kamera, go, vesh të asë sharojmë një fakt. Sa i përket padis për pengim posedimi, ju këni thonë që aja Zoja nuk e ka zgjidh problemi si ka këshu London e heqve që ka nëzjerë. Sa i Zoja nuk është Zoja, për është gjyshtore dhe shumë nderume, edhe bile e ka që gatë se aja Zoja është me lejua. Te kalion këtë pjesë, Zoja. Sa i përket kontrotës që avokoti e përmeni që është boni draft, është boni veçfak, ta shërëjmë. Sa i përket kontrotës që ju e këni bon shumë të modha atë foktin që e këni artu një draft të noteri, se Laten Shahini, edhe e këni pranu këtu që në këtu këtë mesoj në thotë, që nuk nëshkruj kontrot me pol tjera, se i ka ndru kushtet e kontrotës. Në gjë, me sinceritetin ma të madhë për asam, edhe për opinionin, kontrot është përpilu me vullnetin e polve, sepse këta fillimisht kanë pos vullnet mirë, regullura, purtet, me dollë, me mojtë kë, ata mi adhonë me qëro. Për të pori, veç pa, kërë blejë, veç pa, për rostin e pori. Edhe kur janë shku të noteri, kjo zëtënia nuk ka pranu me nëshru kontrotën me qëto kushte. Kështu edhe e ka thonë. Me konë vullnet e ti. Mune me sinë vullnet e ti. Dhe du të në vazhdu qëre, e ka shumë mesajon. Edhe pak më arë këta, në pak më arë këta së të zdojnë. Po qafurë jërë më së mërëzit, unë i dalë zëtë vitë. Vetëm për opinionin. Vetëm për opinionin publik. I gjojnë, jo, ismet. Në kontrotën tonë, edhe në droftin që e këna këto. Ajo është jam, jo. Ndëgjo, Ismet. Ajo është ju, jo. Jo, jo, jo. Jo, kjo ekzistu, po e s'ka s'ku një uftë ty e. Jo, s'ku një me mu. O, jo, Ismet, ju më renoteri, jo, go. Kjo është, jo, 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 men, vesh të anohë, ti ke shku aty që e renoteri. Jo, e s'ku me mu. Ismet, ne janë. Ti shku një jam, jo, në kështë bëllë dhe një shtima ty. Go, go, që më reku që ka posë me ata marveshje, po ka si ke prësu këtë tonë. Jo, veç, qysh për e din kjo që Ismeti ko ka konë që atër zhjurë. Jo, është pol, jo, jo. Zoti Susa, për njëjtën kontratë kemi qenë pyeti edhe në prokurori, sepse kontrata nuk ka as... S'ka rritë në shu, se s'u pajtu me kushtet, kjo e tha dhe vetë. Po, por është e pavlesh. Po, veç pak, ta shërujmë. I ka deklarun që të misionin e juvë që ato janë ndryshu kushtet. Për sa për opinionin, për ju thamë shumë sinqeresht. Kushtet janë kanë qenë identike. Vlera e qiros ka qenë një erë. Në jetë dhe për një ledhë që këne maru ju, jo më rjo, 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 kushtet janë qenë identike. Vlera e qiros ka qenë një erë. A di ku ka qenë problemi? Sepse me kontrotën e por, këzotnia e ka kuptu që e ka shtin hal komplet atë familje dhe po do të ashtë me shi 200 mjarë një prunë që s'ban 200 mjarë. Vesh pak, ta shërujmë. E ka morë një prunë, që ku është? Kontrota ju e do në kjo, që e kënë shru. Thot, një hektar e nalë të dyore 87 metra katrur, ti ke morë nanë motori me qiro, se e din, këtë ferizohi, së tu ka arbënurja të. Për mas prunës tone, për mas objekti që e kënë dërtu ti, është arbënurja, është fija arbënurit edhe oborri arbënurit. Vesh pak. Edhe, kur është bon ndryshimi, kur jëndo prunat, me së familjes, ta është arbënurit i ka rotu ka vetë gjelolit, gjelolit realisht, i cili e ka shqit, edhe tash ata i kam posë dikun 50 e dishka ore. Edhe kjo, kure ka poqi, është ndryshu kontrota te si përfoqja, 51 e 10 ore, që kjo është. Këta e keni edhe në flitë poseduse, më në me pohë dhe flitë poseduse, kështu është edhe o shetë, e shetë kjo, kjo e konë qëtë parcel objektin, se përshëtojnë atë full. Kure ka poqi janë 51 ore,
Atëherë këy ka thonë nuk janë kushte. Po jo, ndëgjoj. Është ndru prap vlera. Domthon ju jeni të thonë që fillimisht këy po vetëm nuk janë. Jo, vlera Shiros. Jo, vlera Shiros. Po them për tokën. Po. Prap ju po thoni se i ka vetëm 19. Okej. Vetëm 1 minutë. Zoti Rezipi 19.28 metra. Në kontrollt e ka po që një shtoqe ju shtu, ju ka shtu këto, pse? Po, po tani në kontratën e re ju jeni t'u i dhonë edhe ma shumë tu për një të mlerë. Nuk ka një lëzit. Këj ka post 9 motore e 28 metra. Që edhe me kontratën e re, 57 ori. 57 ori, po a burë edhe shpia që shkanë qenë, s'ka post më në shumë e qëro. Pi brezve t'porë. Po pse ka shkru në kontratë 57 ori, nësë s'ka post më në shumë. Jo, kjo është kontratë, jo, s'është 57 ori. Si përfoshen prej 57 ori, unë egziston objekti këti, kjo ka post veç atë objekt në morë me, veç me ndru qera nërësirë. Atëherë caktuat vetëm qaja pjesë. Po, qaja pjesë është e caktuat, mëse kjo e ka di që ka investu. Por në kontratë, nëse ka shkru 57 ori, atëherë kjo... Si tërsi, so ko tërsi si përfoqa e ngotrët ku ndodhët objekti. Vetëm një minutë, se folit të dytë për pengim posedimi. Po, veç ta përfoqa. Dhe kjo ka orë si rezultat që ti e ke prishë. Po, s'ka pos porë. Inderu, apo prisëm që zëtë rezipi. Jo mesaj një ujë, Ahmet. Pjallojnë a kohën. Jo mesaj një ujë, që kjo është e ismetit. Zëtë Susa. Zëtë Susa. Që të shru një ismet, unë s'ta marrë këta. Zëtë Susa. Zëtë Susa. Zëtë Susa. Vetëm një minutë. Lësim tash, dhe më thonë. Dhe shta, veç une një minutë. Shkurë të një shurë të një shurë. Po, veç pa. Po, veç pa. Po, veç pa. I tregova që çka e jap LMD-ja. Ajo është tjetër padi, o... Tjetër vetëm një minutë. Po nuk, po, kjo Halosë ka kuptan atë që po du me thonë. Okej. Po na i kemi tregu në zyre, që na kemi drejt me majtë derin përfundimin e qësoj. E kontratës për qëra majtë. E kontratës me kushtet. Në momentin këta që jo ndalë, pas disa dite ma ka dërgu SMS-in, edhe kam fillu me shkatru objektin, duke përdur vetë gjyqësi. Për që ta keni shkuje... Edhe jemi shkuje... Apo me pengim posedimi... Prej që kam dohë, pengim posedimi nga këta... Për pol... E deri sa... Jo, ispet, vesh të asharujmë një fakt që është të shumë interes... Zodien për pengim posedimi... Zodi Susa... Me komandim për pengim posedimi... Jo, vesh të asharujmë... Po dojtë me pas kuptim se Zodi Rezipi është të... Po dojtë me pas kuptim se Zodi Rezipi ë me full për pjesën e ligjit. Inderum, inderum, vetëm një minutë se visu shtu dojnë e shta kontrolit. Zëtë Susa, nuk mundi me udhejës tash ju, unë e po thamë. Folit ju dy dhe Zotit Rezipi pja Allah fjallin letë e thët pjesën e vetë edhe kundërshtaj e lirisht të jemi të padia. Zotit Rezipi, në falë se... Fore, në vështë në vërti, do të që blisti por ka të ndu në njëherë, do të të më pengu atje në objekten të cilin o koni të ndu në para prakesht. Jeni konë njëftum që u ble. Aj, zotëria ka orë një dit, e fatë mirësisht, dhe arsua, a dhe se kjo përdo më fshirë, po së përmonët, se kjo është avokati ti. Por, aj rasish ka qëllu dhe dojë jami. Që dhe thëtë, blerim shaciri, është edhe dojë jami. O dojë ti kam të raleve dhe kanë bëja me shaciri. Aj, fillim eshtë, dhe thëtë, aj blerimi, kur së s'il keqë. Po. Dhe thëtë, nas një vareon taj së s'il keqë. Edhe sikur s'ka posë shumë kuë me pri deri në fund kontratës, edhe krejt angazhimi ti o konë, ismet qysh mujna me bo një vatë marveshe, edhe ti me dojnë mahirët, në një që one bëzej kumple që ka qëtajt fillet i bëjt dhe investime. Po në qatë ku, a e këni dit që avokat përfasus është... Jo, së në asë të mirë, a i ka orë personalisht vetë, a i ka orë personalisht vetë dhe ka fujtë, pra na e dhe e këna posë dhe cilë... E kur përfëni që ka si shkak se ajo kohën i cëra leves, edhe vjeve dojve të mirë, kushëri dojve, në vazhdimisht do të kina posë ma vetin mirë. Mirë po, a i për një me ka posë një tendencë që shme tërprej këtë kontratën, për gjithër me mirë sjele, për shkak se ka bo investim, ka bletu kështë trajtë dhe përdo me bojnë e investim biznisën që ka. Une, në në tjetër e më kohën i bedishëm që kësë si blerë sjeri, për shkak se okolë djoni dojës edhe ati edhe besua që e ka ble, une realisht do të të desha që une duna mja pagu qëron ati. Kushtet e njejta me ato mahirët, si pas kontratës se i këni pas. Pra dhe i blerimit i këmë thonë, këna i do të negociota, nësë arina i më mi kompenzu disa investimet se në ti këmë bo, e që edhe ashtu duft dhe të taj që ma ka qume me qëron të ti në amendinit,
Na më shumë këta folë me blerimin, do të dhëtë nëse ko mundësia imi ko me zotë disa investime, edhe onë faktikisht do të dhëtë më qupi atyit e mësë me pengu dojet. Po. Mirë po, ajë tjoli se ka posë godzimin me bokët sartë, edhe tentimin e fundit, kur më ka thonë, okej, okay, përshkyra bujna këtotën e ri, me kushtët e njejta, qëronë më pakur muskë, në që me bokë, prapë këtë dhëtë si duke të ka bo një draft të dhëtë me ndryshime, ndryshime të cëllat nuk e konë gjajshme, e që e konë dëmshme për mu, edhe realisht do të të kur atë kontrot asë këmë në shkrua, se ku posë ndurë. Do të të e ka qu një draft edhe, të unë se ka qu, pa e ka, kemi shku të notire asje. Po si ka fillua i notire di shka me bo, unë e vishë që më qu, sepse o konë ndryshe. Që të dhëtë kjo e ka mashtru ato. Ja, jas. Edhe që ka okay, tëtë, si rezultat i shësoj, unë normali këmë, falë. Unë e ma këto, vetëm në kushtet e njejtë e kotërë të sport, me si pëtën të anë me ndryshu, ose me shkurtua fatin, as di shka konë, do lojë, u konë di shka. Fore s'ko lidhe me këtë që më full kjo, lidhe me parcelën, me ori, pa ori, dash më të kalzu, aty ka mujtë me shku edhe 50 e këtirë. Po, unë, rarisht e di, ata djemë nuk adhonë, që kjo tukë përqohet me qiro, bashkë që aty ku e ku marru servizet dhe ku kom parkingo. Unë e budon nuk jam se e di ma servizet janë shfijat e tyne, edhe nësë një mënyrë do të nuk jemi shfrytëzim. Pra ndaj, na kur s'këna posë do të problem, as me qira dhonësin edhe me blirësin e parë. Ta shka ka ndodhë, në që të rëthona, ta shka në shku këta zotrit, i kanë bo presion ati, i kanë bo presion, apo e kanë blirë me qepë që është e tynë, dhe ta shka këta i në që, hajrizi, si duke të ka blirë i blirimin, që fa rëthona që është e tynë, edhe një ditë që kjo hajrizi, dhe të të me kërkes të një njipit të tyre, ka lybë më taku të dhëtë me mu, edhe na jemi taku që të më Prishtinë. Edhe më ka vetë dhe qysho statusi e dhe lidhe me qëtë vend, unë e këmë dhonë, i këmë kalzutë dhe unë e këmë morë me qiro, edhe ja këmë dhonë një kopje të kontratës. Me cilën kontratë i së ndrëmë? Bravo, dhe ja këmë dhonë një kopje. Aj më ka kalzu mu që e ka një plan, pëdujnë me këthy këtë tokën, pëdujnë me jabli këti blerimet, halose kanë mli, po të tentojnë me blejë për shkak se na jena këtë vllaznit që aty nuk ka kuptim tash më na hini i huj, atë që këti që ja kanë shitë këta, a gjallor. E kjera qëllimin, më bo familja bashkë, edhe për mu ka me qikaqë. Qa ka ndodhë një, e kem një SMS, zotëria ka arru që unë e pita, pitëm kofë, u sjellëm si është masmin, e pa isa dhe me një kopje të këndodhë, bish ma ka që një SMS, tukin e kra blejë, unë dhe vllaznit, bojë për atyjit. Pa dyshim të të që konë e paregull kjo, se s'munët, unë pedi që ka një kontrat, unë pedi të të që asaj, asë kërkur s'munët, dhe pasha është të më largu. Edhe që ka ndodhë, si rezultat e këti, kësoj atmosferë, këta zotërit ka lypë, qaj ajrizi, se duket ka lypë, tash një takim e ka organizu një takim mes avokatit të vetë dhe vlatë të vetë, takim të cilën e kimi bona në zyën avokatit të. Po, me deputivi që e përmendu marë. Edhe këta zotërit, njej në ka dhonë gojore, që në akina bleke të uke, i shkon mirë më në alëshu, sepse këra boj, përdojna me boj investime, edhe ti është mirë me dalë. Ma kanë bërë një fejlë, kanë dhonë, nëse elëshën dhe të këtë venin, dhe në vitri, s'ki nevoja s'me pagu qiro, as ku zho, unë me pa dyshim do të që s'ku posi të resa, këta më ndo më folë, se më kërë këmorë këtë ven, unë se këmorë për më më folë, e ke para shiku për pagjes, po. Dhe, na nuk jela pajtu, njëtë këty në akumulon dhe mundësin, nëse mi kompenzojnë do të disa për investime minimale që i kumbo atje, edhe mujna me boni marveshe, këta kanë konë, këta veç kanë konë ju, edhe e kanë pritë. Zotin e zipi. Ja, dhe cikërë të. Po, vizniminë. Ta shpëdorim të pengim posedimi. Si rezultati qësoj, këta nuk kanë dishme po marveshe, në kina vazhdu me jetu, në dit, këta zotrit kanë shku e kanë thirë një kompani me vetura, ose rent, ose zotin e di që ka posë. Edhe, që kanë bo, i kanë shku, i kanë shkathru dhe la marina, e kanë qelë dhe të të një hapsir, e kanë fut një kiosk aty dhe kanë mush o burin në servisit, tëve kanë mush me vetura. Në momentin që na e kena po, dykosh pej servisit atje, pej pëntorve të mi, na ka sinalizu qërë, mëre pas kanë mush, unë e kom njoftu dhe të avokatin, edhe na urgjant kena shku me bonin pa di, dhe dhe të përpengim posedimin. Nuk kena shku fillimesh në polici? Jo, jo, kena shku në gjyko, direkt, se polici s'ki gjysh me boqa të sanë. Ajde, kena përpengim posedimin. Kjo është e pa vërtit. Jo, kjo është e pa vërtit, se s'ka ndodhë ku gjo, qërë është pashtë, këta zotrit. Ajo është e pa vërtit, ta i ka hi posedim. Aja gjykocja që ka morë, aja gjykocja që ka morë atë vedim. Ko kalzim penal për kundrejt blerimi, s'mon është se s'mon është me rajt.
kokallëzim penal para se blerimit, mi a shit kokallëzim penal në raport. Prej fillimit me këtë shprehje, unë me Meksikën, po ka, veç pa, avokat. Unë e kësham ndërprej. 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 Ti më nëshmë shumë e esë, a më kështë që ka punë. Unë e kësham ndërprej. Me fatir, me kemë posedim, sepse edhe realisht ka ndodhë, këta zotrit, i kanë fut do vetura, edhe më kanë inservis, më kanë begu, ure që i venë është të brejami, që ka po gjykocja, e ka hudhë dhe kërkesën tonë me arsëtimin e soj. Pra nda edhe sistemi gjyëtor është i regullum, nëse njëri të dhe ju, është shkolla dytë, edhe rosti, na e kena po ankesën në apel, edhe deri sa na po presim, që është apeli, se këtë zotria ka orë dhe ka përpacu këto. Mesaru për opinionin, kur e keni bu qëto në prokurori. Prokurori fillimisht dhe më thonë e hudh posht edhe dërguhet për njëjtën rast, dërguhet edhe në këshill prokurorial. Ne kemi dërguhet për të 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 për të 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 për të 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 Këta zotrit që ka pritë dhe ka shku dhe ka prish servisin. I kanë hi brusalica atje, edhe 700 metra katror i kanë prish. Kur në prapë më kanë sinjalizu se këta zotrit, duke që në Londa në proces gjyëtësor, këta kanë shku, kanë po vetë gjyëtësi, edhe na normal të ashtë procedur të regullë. Për ta dëmëta të gëshprorën, kena shku në polici, mi rronë të gëshme dhe prishtë të visim, edhe të ashtë historinë e dere. Hetu si policor, hetu kurë, s'kela posë kësi, do të kësi, si ma bitë që roba që, ore nuk mune, ore burë. Edhe, ta shakit atërë, e këni po që ka ndonë. Deputeti, kër ja orë me mund zyre tone, i pori të ka ofru qëto. Aftë, bashkë me ty, ju zyre të avokotit, me të ty. Jo, të onë, të onë si një konë. Ba dhe mirë që se më konë. Të në zyre të avokotit, u ka veç pa. Veç pa, veç të asharëm me situatë. Da vjetë shumë a qa. Filimesh, komunësi, komunësi, s'ki nevoj. Të respektoj kërë që në qëtë që ti, jo e bëjë gjatë sa, po kur tjetë të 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 banë si triga, kur tjetë të të nuk ashtë të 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 Në momentin kër ke dhonë intervjisë në qëtë tavolinë në ashtë sekundë, nuk e di, në qëtë medion, ke thonë që blerësin asë kur se kom po. Ta shpo delë që ondi o litojë stanë. Që edhe blerësin? Go, ju mërë, që ku i ki me sorë, qërë kënë është në emisioni? Hajde, ku i kam? Hajde. Go që të blerësin e po, e qëni. Dhe unë e lusë gjithë ata që e kanë dëgju për mes mjetëve të informimit, mujnë me hi me ndëgju. Thët, një blerës e por se kësha një vëkur, kur se një, se di kushon, kur kontrolës në posë, ta është model që kënë, gjo li dojë stanë, jo, jo, mërë, unë është në emision në vloa, fërshoj. Po, duhet të zemëra, diqa është mërëci. O, jo, jo, së është mërëci, jam e këtë janë mërëci. Se ta është ke orti, edhe për nëse ti se ke thonë qështo. E kam dëgju që ku është emisioni që ku është emisioni oqeonit. E kam dëgju dhe sot. Ti ke thonë nuk ke njone. Inderu, a të ndalim e vis të si du të ndalim të pesa profesionale edhe që eksistëm me kontrata. Veshtë të ndërhyrë. Lutë, du. Po, për të ta se është e vërtit që me kërkesën e hajrizit kena shkojnë ataku me avokatin, me avokatin e këm njërë të edhe maherët, nuk është... Inderum, vesmi të shka, blersin e parë, blersin e parë, ju pëthoni që nuk i kene përfacu. E, nuk është, nuk kem avokatin blerimit. E para. O, që shmere vetë zyre të nakë, dhoni jam avokatin. Jo, jo, jo. Zyre të avokatin këtë vetë, unë jam përfacu si blerimit. Jam përfacu si blerimit. Unë jam e arnurit. Unë jam përfacu së të dhe i blerimit. O, tjetër avokat, po a blerimi. A bo blerimi në paske t'jo lëdojës. A moj me thirë në telefon blerimi. A moj me thirë në telefon blerimi. A moj me thirë. A moj me thirë. A njifëni me blerimin a ju? Jo, jo, nuk jam bërë avokat e blerimit. A po ju se po thupe a thirë në telefon blerimi. A e keni kontakt kështu? Po po, jo e kam numërin dhe blerimit. Nëse doni, ta shemi i shqyruar. E kam numërin. Bo, në kena posë procedur me ata, o zëtni. Si pas juve.
Si pas juve... Po, vështë të asharujmë punën e ofertës. Vështë të vinë të kajrizi, sepse jena... Po, dolmi të deputeti, se ngarkunë, se që aty këta dojnë me dolë. Dhe shumë, kemë shku është deputeti, vështë pa? Kemë shku të me deputetin, zyrë nga ka prit avokotit. Vështë të asharujmë, nga ka prit deputeti, avokotit bashkë me ka. Deputeti është duke u përmend, vështë pëse ka morë pjesë, sepse faktikisht njëzërisht, a një pot bëj... Oferta e por, fjolla e por që i kena hinjë lidhër me këtë kontest i ka thonë Ismetit. Baca Ismet tha, nuk kom nevoj mu me një që ti ke pagu qiro dikoj tjetër për tukën që e kena ble na. E këto, e dyta. Po po, qështu u konë, dzyre të ti, që konë, o veç pa. Por i mberun, jo jo, zoti Rezepi, zoti Rezepi, vetëm një minut, vetëm një minut. E dyta, nëse do sa me mojt lokalit, a ka dit, zoti deputet, Alban Bajrami, a ka dit që kjo është duke pagu jo, se kjo tha, vesh ma, në basë të një kontrate. Kjo tha, oni ja pagu i qiron veç Arbnër Selimi, tha se me ata kam kontrate. Si pas kontrate, po, që ka pas. Po. Kjo tha, a i tha, nuk ko nevoj, tha mo me pagu qiro kërkojt, përveç... A i ke prufet për së du se adet të se kontrata adet, a i e kom adet me to ajo? Avokat, nuk vjen, nuk vjen, në letin, në një profesionale e kinë në katosër, ke mujtë me vërtetu. A janë asë janë, nga, ti ka qu me, ja ka qu krej, që që, nga, se i kam edhe Milat Kërsnus, që i këni diskutu me ata, pasko du me një këto, se aja pjesë tjetër. Që mërë, që e që i këni me shkrem. Hajde, që mi këshyre më ta, ko që fatë të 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 Thash edhe për përseriti, për e fundi që mos më dërgo më njerëz mirë po... Kjo është, këta në të ka thonë klient jem, ti e qëto. A, ti e të jetë për kërësëtan. Po, po, jo, jo, ti, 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 mos më... Një qaqë i meqëm, lecëj, lecëj, ti e të jetë për kërësëtan. Jo, mre, Ismet, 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 go. Kjo, Ajrizit ka shkru pyje me dotën 28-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 
mesazhi, shqogosh mesazhi, thot, të thash dhe po të përsëriti. Për herë të fundit që mos më dërgo më njerëz, më po prapo të them, që nëse je burr e që po dyshoj që je, ta ka shumë çështos e kin telefon tonë. Tash po më vë gëstimin e tij. Të mirë pres. Vetë pa të kisha të shoqë. O, më ka kofoni. Zoti, zoti sulsa. Unë kam bërë ato këtu edhe prap jam betim e juve. Zoti sulsa, nuk kisha dëgjuar shumë tek me. Jo, vetë. Nisë po domi. Mirë mesazh ma. Kështu që po të them se një herë mos më dërgon njerëz në formë kërcënimi. Kjo është mesazh që është në televizion. Ja, ti ka shkruar vet apo? Ju mëros se kam shkruar në telefon tonën. Ai ka kthyr ty. Jo, ai ka shkruar, ai ka shkruar. Jo, çisha ke thënë? U kuptum, zëti Susa. U kuptum, mjaftushëm. S'ke nevojë ke thonë. Zëti Susa. Zëti Susa. Edhe post, edhe telefonis ka pranë që ju. Nëse klienti juaj e ndërron, nëse klienti juaj ka ful me vite. Është ndje të cunum. Por më nëse ti dosh me parasinë politike. Ai ka para lajmëruar, edhe për këtë mos vlen të lexoj. Po do të mi. Erë me rezultatin e mesazhit. Po do të bëj. Po do të bësh çon mesazh. Sonia pronori telefonit tan. Po. Se jam pronori të migaftua ti çfarë bën me atë? Jo, kjo është rran. Kjo. Edhe çfarë dësh ti telefonin? Morë kjo është ismet, çore ismet e Euroguma, o vllo. Ti çfarë më shkruaj çdo ditë gjithë spedje? Çu. Ti lexon në servis. Çu. Ismet e Euroguma. Sot u kuptuam mjaftueshëm. Jo, jo. Çu. Ma çu ti me Arizi ke shkruar jo me mua. Sa dësh ti orë. Emër po mos mana gjë, mos mana ti vjen të dëshin atje. Po emër, o ismet, mos mana gjë. E orë çu erën e porpër si kanë këto. Ke kalu këtu. Sa do të shpi do bos onda me. Shpi, pa diskutim. Po po diskutojm. Dhe ta përfundoj. Kërkesa ka qenë, nëse ky zotnia do me vazhdu kontrollën me bon kontroll qiroje, ku na avokati aty. Me orë me bon kontroll qiroje tre. Po po as ke prezantuar. Po lebo avokat në ajta. Go avokat. Avokat ti fule për kërkesa. Na folëm shaka ofru. Po që të senet i ka ofru. Veç pak. Ti ke thonë. Jo, ta ka ofru. Ka thonë Ismet, objektin smuj me pranum sepse nuk i plëson kushtet për në formë që ndërtu. Bravo. Se ja ke ofru.
Ja ke ofru investime, to është fakt. Po, ju ja ke ofru. Ai sta ka pra, oj smat, po lënda pa fundoj. Vetëm një minutë. Na jemi të fol për negociata, po cila nuk ka dalë në letër kur. Zoti avokat. Vesh po duam të dalë më kon se të ofertë ka dhënë ofertë në sekretarin. Dhe a di çka ka qenë se avokati po thotë se ke për letra, po na po flosni për bisedën, jo për letrat. Se letrat janë komun, ato janë katot, ono është dota ku ka dalë katot. Ata mundesh me vërtetu. S'ka nevojë ti mo ta dëshmu. Jo, ti çu shpallë. Se ke ka ditë shumë për A bë me të tashare se te edhe qëta elementarës të shtetën, po dhe veç ka dhe, për me shku dikuj, me thonë që ti me bë kontrat me mu, së një prënori, ti dush me ja prezentu një letër. Po ja ka qukë me të qukë, ka kam full, që unë jam qukë, ka vëzoj njëri që e ka blitë tukë. Gjë, unë asë më kohë, ka tukë tënë. Vetëm një minutë, zotë Rezepi, vetëm një minutë. Apo veç edhe pa. Edhe, e ftanë pse i ofrojë ti, pse i ofrojë ti promja shit për një vetëm kur se për se këtë. Jemi duke bisedu. Po pse i ka ofru për shkak? Ne jemi duke bisedu për ofertë. Po ata sfumojnë në fundon. Ne jemi duke fol për ofertë. Folim për diçka që e cila mund të thonë. Ofertën që kanë dhënë nuk ju pajtu. Edhe pse oferta nuk ka pas asnjë dokument. Ajo është ajo u kon krej për ofertën e kopë nuk ka. Unë sot më me ardh si me ardhën e tij, me dhënë një ofertë të ti me thonë unë e kom qëtë objekt, për mu së me të prezentu kërgjë. Po të kuptej, po të kuptej se e të thonë... Qëtë njoftimin që e ka dërgu kolegu, këtë njoftim e ka dërgu nga Ardnar Selimi. Po, a e ka në shumë? Po, nga Ardnar Selimi. Unë veç për pilus jam të... Po, veç për pilus. Edhe thëtë, nga Ardnar Selimi, me përfaqësus, Magjistër Burhan Qosa. Në këtë, tash, Ardnori, me shkrimin e kolegun, thot, paguj t'i pare tjetër kun. Paguj me, në kontën e blerim shaqirit. Po me qatë djollit do shkimi, thakaj nga bisedu. Po këtë e kun e mësion dhe t'a avokat. Vetëm një minut, vetëm një minut. Avon të shkërë. Nëse dikush tjetër është prënori, e dikush, blerimi u kon këtë ras prënori, edhe tash Ardnori ka thonë, ti paguja blerimit. Avokati ja ka përpilu që të njoftim. Edhe ka thonë... Ja, së është e vërtit. Vetëm një minutë dhe shtë bezurëm dhe rinë fërë. Ka kërku që të ty, ka 500 arës i cjellët. Me kërkis në blerimit të bëhaja. Po, kjo Ardnori e udhëzën këta, thët paguja të blerimit. Jo mu, mësëm që të ore mu. Paguja thët të blerimit. Ardnori, a Ardnori, faktikisht, është një autorizumë në rolin e pranuk se parë. Njoftimi ka pas autorizimit posaçëm 4 muaj që ka pas mishit ata lexojmë njoftimin se jo autorizimit e kemi shfosur jo është besoj që kam shumë mërim me lexuar publikun ndonë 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 sporin kontratin 2021 ku sot unë se vdi një Selimin autorizoj Ardnar Selimin të lindur me dotën kash ti shef fol fol jo o avokat mos më thmi po jo jo ti po tregoj gove çfarë ndërum veç çfarë për paluajmërit me numër katastral se janë shumë paluajmëri ku përfshihet edhe paluajmëria e këtij të përfaqësojnë në zyrat komunale në procedurën aplikimit në shkrimi dhe tërheqës së certifikatës së prunës dhe kopjës së planit. Të më përfaqësojnë në zyrat e licencuara gjeodezike në procedurën e vendosjes coptimit të njësive të lartësikura katastrole, më pas që mund të ndërtoj, coptoj, të regjistroj, në regjistrat katastrale. Vishpa, ju, vishpa, të kontrota, ju, vishpa, të kontrota e këtë në, se të përfshjetë dhe kontrotët. Vishpa, vishpa, përmendoj. Të më përfaqësojnë në të gjitha drejtoritë e komunës Ferizojt, përfshirë edhe drejtorinë e urbanizmit dhe mjedisit në procedurën e ndërmarrjes të gjitha veprimeve të nevojshme deri në pajisje me leje ndërtimi, mbi ndërtimi, leje përdorimi apo legalizimi të objekteve që do ndërtohen apo që janë ndërtuar në njësi të lartësikura katastrole. Të më përfaqësojnë në CAC, ZRA, në kompanitë rajonale Ujësiaz, Mbetorina, IPKO Zyra, Zjarfekse dhe në çdo institucion tjetër administrativ në procedurën aplikimit në shkrimit tërheqjes dhe legalizimit të çdo lloj dokumenti që ka të bëjë me çdo objekt që është i ndërtuar apo që do të ndërtohet në njësinë
e lartësi kura katastrole. Por atë veç ka se një objekt. Po, vishpa, vishpa, edhe për shpijat e vetës, aty ku pa legalisë, vishpa përdojnë. Të më përfasoj në zyra publike. A e kini parasit një kontrolot? Vishpa, ako vetëm një minut. Alo, se dhe të që autolip, kjo me dita ka posa autorizim për me bu qatë një fëtjen. Vishpa, shërë. Po, autorizimi na po e besun që i në kasikja. A ka posë për me bu qatë një fëtjen. Do më thonë, kjo e ka autorizu me shi cituk. A kini posu një njëftim që kjo e ka shi për të shumëri? Jo, jo, jo. Apo këtu është vetëm një njëftim që t'i parë një njëftim për avokatit. Edhe prej Arbnorit. Ismael, vështë ta shalujem një tim, se ka se këmë për me vazhdu këta. Ta ka thonë zoja, avokati u dashë me fillu procedurën. Fillimisht për anulimin e kontratës. Fillestare. Fillestare. Me sevdijen. Me sevdijen për me bu anulimin e kontratës. Që mu bu një kontratë e re me blerim. Pro, nëse ish anulu kontrata, gjykata është që e anulon kontratën. Në momentin që ish anulu kontrata, me pajtu shmëri. Atëherë, kishin shku avokat. Edhe paralelisht, kishin shku me padi avokat. Për lirimin e prunës. Po këta nuk kanë dosh në bështu. Për sinqeritet, po. Të full të njëftimi që e më përfshin e mu. Vesh, të tim pak sinqerit. Tash më më përfshin atë. Po, është në shkrimi, i Arbnorit është përpilu me nga anë. Po, Arbnorit ka thonë që t'ja parë të dikuj. Tash në të sharu në ti përfshin të tojnë. Vetëm një minut, imberum. Tash ka pëtojnë. Në pikën gë, që gjelë edhe për gjënalë, dhe më të kazu. Po, ve, në pikën gë të autorizimit posaq që am dotës që e ceka ma herët thot, i autorizuare, mundet që në zyrat publike në të reole të nëshkruaj edhe zgjidh kontrata. Po, veshpa, nuk e posër të drejt që negociotat, kushtet e zgjidhje, mundet saktojt. Mirë, mirë, inderu, vetëm një minut, zotë Rezepi, zotë Rezepi, apo më lem 5 minut, e kam një pyrtje. I pori njeri piramitlijës që tu ka ofru me bli pruna jetë të. E kam? Po, po, pruna kur ka desh me shqit. E kam një pyetje, a mundem me vendos mos më blej? Po, pruna kur ka vendos të shit, kur ka ofru ty. Jemi bëri çollë. Ty do ka ofru pruna. Ty do ka ofru. Ti ku ke intrigash? Unë e intrigoj. Unë s'kam vënë për shkuën servizat e marrun, e po mira me problemet e këtyre. Jo problemet, jo problemet. Është vërtet. Është vërtet. Jo, mori, është vërtet. Është vërtet edhe mirë. Ty do ka ofru pruna, se ke blej. E ke liu me shit. Këtë rreth. Jo, do të thonë. Ja, jo, zoti Sosa, ky mundet me vendos, mos me ble, nuk është problem. Vetëm një minutë, e kam vetëm një pyetje. Me kontë jamë vëllai. Po, vetëm një pyetje. Kta kanë bënë padi për pengim posedimi me vërtetu që kontrollon. Vetëm sa rë, kanë hiç dur, apo më lëni kanë hiç dur. Apo më lëni me punë të dur për të dhënë sekret. Zoti Sosa. Por ti ke hiç dur apo kupton? Procedurë. Më morë ku ekipi për çfarë bëhet? Hajde, zoti Sosa. Veç pa, kush do tajte? Kush ka hiç dur? Pe kujt ka hiç? Pe kujt? Veç pre kujt? Hajde, Zu kërkes ma dijen? Po, po, po. A ke ishtë dur për vërtetimin e kontratës? Po, po, se është e vërtetume. A ke ishtë dur për vërtetimin e kontratës? A ke ishtë dur? Po, mërë, po e vërtetume o kontratës, s'ki nevoj. A ke ishtë dur? Jo, se jo ke thonë që është fuqi. Jo, jo, keni thonë të mbetet në fuqi, këmë thonë. Të mbetet në fuqi, për shkak se jo keni thonë... Jo keni thonë që nuk është kontrata ka qi. O, vetëm... Fal, jemi këtë përfundim. Jemi këtë përfundim. Zotë Sosa. Prej kontrata. Zotë Sosa. Ti ke kërku 15 mjarë më të këtë arbënuri, tash për delë për në thunë, neve në zyre, që të zyre ti. Ke kërku i ke thonë, 15 mjarë më miksu i arbënuri, o konë depotiti gjokë, në me thirë dhe ato, more, jo, more, është nuk kërkëja, apo kërkëja të konë atë. Faktikisht, deputeti Sosa, deputeti Zotë Sosa më ka thonë që nuk dim për këtë farë pjese. Për cëllë, jo, për takimin, atë nuk më ka thonë asë një detaj, se të gëmë. Nëjë atë vëllë për takimin, takimur i ka thonë? Po, për në takim, Zotë Bajram e kena një oftu këta që Arbnori ka më t'i këtë pohet. Deputeti e ka muhu, deputeti e ka muhu. A ke fulë Arbnori të? Që atë të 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 Inderum, inderum, inderum. Djolin e dojës në emision tjetër ke dhonë se një, sot për një e ki djolë dojë. Zotë Sosa, zotë Sosa. Ke të tregon që ke bisedu me to. Inderum, inderum. A po më i ki këto? Ure i kurcej njës. E ke jesu në skurcej. Qëla, ke po këti në listë të zemë. Ure në kurcej. Zotë Sosa, zotë Sosa. O, skurcej. O, zotë Sosa. Je kesh pikolive. Jo, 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 jo. Zotë Sosa, zotë
depozit kam. Për deklaratën tonë e nërë. Për deklaratën tonë e nërë. Unë këmë kërku për deklaratën. Po, po, jo me kësizane. Zotë Sosa, kjo më avaqimi. Apo më lene, zotë Sosa. Kjo është të dole e sa kontrolë dhe e duna me nërë që shumë. Aje dhe një që qaj prokurori cili dje ka dhonë dhe dhe që une dhe dhe i ka pushu jetimet. Aje dhe një që qaj prokurori që ashtë ka ngrit ka zim penar ku dhe klientit tanë. Aje dhe një. Po, atje aje dhe një. Ruje energjin dhe dhe që vidotës në për qitras. Ta shti shkojmë. Vidotës në stene fillan, ata që shtorë peshe që kanë vakë, kanë vakë së dush, ruje energjin edhe krejt argumentet që ki, edhe SMS-at, se kanë më dvi krejt që të një kalio. Se të kanë vakë të rëllo. Zoti Sosa, dhe që është anë i bitin? Dhe që është mërësi? është mërësi që qaj prokurori, që u bëmë glop, pakon glop atë, të ashtë të përqudi, rostin njëjt, situata njëjt, letat e njëta, të ashtë pas ka në metë me ngritë të zibetan, atë takuz, ndërsa njëjt, dhëtë me dojnë në lodhë shqiptarë që pa kanë probleme për me bindë atë prokurorë me kry punën e vetë. Nesër dhe atë gjyqtarë me kry punën e vetë. Edhe pastaj shumë në se ku kjera në ti. A unë glopë prokurorë, a unë glopë a që i banë pa di kure ti që se komë pasë dhe një përë. Se di të lëgurë, tete. A unë glopë prokurorë, a unë prokurorë, unë i polë që i banë pa di pa e posë prunë në pasë dhe një. Nuk e di cili onë. Qysh nuk është pruna në posedim kur e ka objektin e ndërtu më të. Se sa unë e ka me prunë në posedim. Qatë objekt ka imi, po ti për qatë onë ke po pa di përbëgjën posedimi. Që në konë, bleri imi fillim e shka imi posedim, tani ka imi pole em, e ka se bonet. Apo më dëzani vetëm një bishka posjeca. Zotë Sosa. Më shka posjeca. Po zotë Sosa. Kemë shmar qesha të s'ke posë kërqeca. Edhe hide. Po jo, ma shkë shkë Apo më dëzani vetëm një minut. Në momentin. Ti orë ke thonë këtë gjithë shka. Zotë Sosa është e valimber. Po del që e ki djoll dojës. Po zotë Sosa. Kërë rajnë. Po zotë Sosa. Kush garaj? Zotë Sosa, është pa mundur me bu në një pytje, zotë Rezepi, është pa mundur me bu një pytje si gazetarë, do më thamë që do. Une jam të dashtë, jam interesum shumë, apo vetëm një minutë. Kur po thëtë Pala, do më thamë po thëtë zotë Ismet Rezepi, po thëtë më ka ardhë mu një njëftim, edhe ka ardhë prej juve, prej Arbnurit, që e përfacën e Arbnurin që tu, që paret. Në basë asoj kontratës fillestare, mos miqit më të Arbnori, po miqit të një blerim. Shembul për e marrëm që qira marrësi nuk për e një blerimin. A bëhet që kjo njëftim që shtu për du me ditë dizirish? Pa diskutem se janë përpilu si njëftim. Vetëm një minutë. Pa ju paracit këtyne një fakt që blerimi tash është blerës i ri, pa u anullu kontrata e vjetër. Vetëm për du që ta me saru. A është anullu kontrata e vjetër, për opinionin, edhe për është... Veç pa, ta sharëm një sen. Po, vetëm të përgjizmi mas pari si tu. A është anullu me kontrata fillestare. Go, veç një sen. Ky njëftim ka ndodh pasi që Ismeti, si që ciki edhe vetë, me blerimin, kanë shku të notere, edhe ka thonë... Inderum, inderum, jo, inderum, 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 nuk, nuk janë, jo, zote Rezepi, zote Rezepi, nuk jem të dash, zote Rezepi, nuk jem të... Indirekt, të njëm direkt, zote Rezepi, zote Rezepi, zote Rezepi, zote Rezepi, zote Sosa, po nuk jem të dash, nuk jem të dash me di, inderum, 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 Zotë Sosa, apo më të zënë një minut mu? Oke, i nalim mikrofonat gjithë, qëtu e përfundojmë gjithë intervjistën, na falni pak për zhurmën, po besaj që e vërteta edhe veç e vërteta del mësë mirë në gjykatë. Kështu që këtë rast kemi me përcjellë se nacionale edhe në gjykata, deri në fund edhe deri në fund këti kontesti gjithësor për një tokë atje në Ferizaj. Faleminderit shumë, shihemi herë tjera.